frytëzuar tokën, ujin, ajrin dhe diellin, qelizat e pavedishme të bimve marrin një sasi specifike mineralesh edhe uji nga dheu dhe prodhojnë ushqim për krijesat njerëzore. Me energjinë që sigurojnë nga drita e diellit, ato i zbërthejnë këto përbërës dhe i ribashkojnë në një mënyrë të tillë që të prodhojnë lëndë ushqimore. Strukturat brënda një gjethe të vetme mund të krahasohen me instrumentet që ne përdorim në jetën tonë të përditshme. Kur i zmadhojmë akoma më shumë detajet e gjethes, ne vëmë re një fabrikë ushqimore të automatizuar, me tuba në një gjendje aktiviteti të vazhdueshëm, me dhoma të ndërtuara për proceset veçanta dhe me punëtorë që sillen pa pushim lart e poshtë. Gjethet kanë sipërfaqe të jashme të gjerë. Kjo bën të mundur shkëmbimin e gazrave, të nevojshëm që fotosinteza të kryhet me lehtësi. Forma e rrafshët e gjetheve nënkupton që të gjitha qelizat e saj janë pranë sipërfaqes. Në vijim, kjo do të thotë se shkëmbimi i gazrave është lehtësuar, e se rrezet diellore mund të arrijnë në të gjitha qelizat e përfshira në fotosintezë.